Presidenti kinez ka komunikuar një skemë rreth asaj që mendohet të jetë vazhdimësia e situatës kritike të shkaktuar nga pandemia e COVID-19, si dhe i ka bërë thirrje liderëve botror të veprojnë me unitet e solidaritet. Të ballafaquar me rreziqet dhe sfidat e kësaj situate në të gjithë botën, vendet ndaj një rrugë të përbashkët si udhëtar në të njëjtën vargë dhe që formon një komunitet me një të ardhme të përbashkët. Ne duhet të mbrojmë me vendosmëri sistemin ndërkombëtar qendror të Kombeve të Bashkuara, si dhe të respektojmë autoritetin e rregullave ndërkombëtare në mënyrë që të rrisim qeverisjen globale. Gjithashtu, kreu i qeverisë kineze vuri në dukje se vendet të cilat kanë mundësi ekonomike dhe pushtet duhet të veprojnë më fuqishëm për rimëkëmbjen e tërë sistemit botëror të zbehur nga kriza e COVID-19. Ne duhet i qëndrojmë besnik multilateralizmit dhe të mbrojmë sistemin ndërkombëtar me 100 kombet e bashkuara. Në veçanti, vendet e mëdha duhet të veprojnë si të tilla. Ato duhet të sigurojnë më shumë të mira publike globale, të zbatojnë përgjegjësitë e tyre dhe të përmbushin pritshmëritë e njerëzve. Sipas presidentit kinez, gjendja aktuale dhe rritja e numrit të rasteve me të infektuar nga COVID-19 kërkojnë që të bëhen reforma dhe përmirësime të tjera të sistemit të qeverisjes ndërkombëtare të vendeve.